Ardian Dvorani do të largohet nga kreu i Këshillit të Emërimeve në Drejtësi. Sot është vendosur mbarimi i mandatit të tij, propozohet një vend në gjykatën e apelit. Gjykata e apelit vendos në 24 qershor fatin e ish-ministrit të Brendshëm. Sajmir Tahiri nuk e përjashton rikthimin në politikë sulmon pas paraardhësit. Tjetër rekord me shifrat e koronavirusit, shënohen 44 raste të reja dhe një humbje jete. Shtohen ndjeshëm edhe pacientët të spitalit infektiv. Aleanca për mbrojtjen e teatrit dorëzon një tjetër padi në prokurorinë antikorrupsion. Rama, Velie dhe Leshaj akuzohen për shpërdorim detyre. Mira gjimnazistë zhvilluan sot provimin e dytë të maturës shtetërore, atë të gjuhëletërsisë. Nxënësit 2 orë në klasa me maska dhe doreza. Ora është 19 mirëmbrëma, ky është edicioni qendror i lajmeve në televizionin kombëtar Vizion Plus. Pas titujve shkojmë tani me radhë. Ardian Dvorani nuk do të jetë më në krye të Këshillit të Emërimeve në Drejtësi. Mes debateve të ashpra, antarët e Këshillit Gjyqësor konstatuan sot se mbaron mandati i tij kushtetues. Çështja Dvorani shkaktoi përplasje të ashpra mes shumicës dhe presidentit Ilir Meta. Ky i fundit vetëm pak ditë më parë kishte kërkuar shkarkimin e Dvoranit me argumentin se po qëndronte në detyrë në shkelje të kushtetutës. Me 6 vota pro dhe 3 kundër, Këshilli i Lartë i Gjyqësorit ka vendosur që të largojë përfundimisht Ardian Dvoranin nga Këshilli i Emërimeve në Drejtësi. Me debate të forta mes antarëve, KLG ka vendosur që të largojë Dvoranin nga ket me argumentin se i ka mbaruar mandati. Sa i takon të ardhmes së Dvoranit, atij ju ofrua një vend në gjykatën e apelit. Relatoria Marcela Sheu është shprehur se Dvoranit i ka mbaruar afati kushtetues dhe sipas saj, qëndrimi i tij në detyrë cënon parimet e kushtetutës. Në përfundim të mbledhjes u ra dakord që zoti Dvorani do t'i bëhet njoftimi përkatës nga komisioni lidhur me të dhënien e të drejtës nga Këshilli lidhur me njoftimin e të drejtës për të caktuar në një pozicion në gjykatën e apelit. Ndërkohë njëri nga antarët, Alban Toro, tha se Këshilli duhet të konstatojë mbarimin e detyrimit të Dvoranit për të qëndruar në gjykatën e lartë. Mendim të kundërt shfaqi Brikena Ukperaj, e cila u shpreh se detyrimi i Dvoranit për të qëndruar në gjykatën e lartë nuk ka mbaruar. Ndërkohë, Brunilda Kadi tha se që në datën 13 mars, në momentin që është betuar gjyqtari i parë përpara presidentit, zoti Dvorani i ka mbaruar jo detyrimi, por e drejta dhe mundësia që të qëndrojë në detyrë. Largimin e Dvoranit nga kede ka kërkuar me ngulm kreu i shtetit Ilir Meta, ku para pak kohësh përmes një shkrese zyrtare drejtuar KLG-s, argumentoi faktet që sipas tij Dvorani po qëndron në detyrë në mënyrë antikushtetuese. Sipas Metës, Dvoranit i ka mbaruar mandati dhe ky post duhet merret nga një tjetër person. Lidhur me këtë ngërç, KLG ju drejtua edhe ndërkombëtarëve, por Euralius dhe Obdat nuk dhanë mendim në lidhje me këtë çështje, duke u shprehur se nuk është në kompetencën e tyre. Me mbarimin e mandatit në gjykatën e lartë, Ardian Dvorani largohet edhe si kryetari i Këshillit të Emërimeve në Drejtësi. Puna e tij në krye të këtij këshilli, që ka detyrë vlerësimin dhe renditjen e antarëve të gjykatës kushtetuese, e çoi Dvoranin në një përplasje të ashpër me presidentin Meta. Një vit më parë, Meta e denoncoi Ardian Dvoranin në gjykatën e posaçme kundër korrupsionit për procesin e zhvilluar në lidhje me kandidatët për kushtetuesen. Ishte sërish kryetari i shtetit Meta, i cili vuri në lëvizje i Këshillin e Lartë Gjyqësor për largimin e Dvoranit nga gjykata e lartë. Në muajin mars të këtij viti, presidenti Meta i kërkoi Këshillit që të largonte Dvoranin nga detyra, pasi 3 antarë të ri u emëruan në gjykatën e lartë. Nga nesër, Këshilli i Emërimeve në Drejtësi, që po shqyrton kandidatët për 3 vende vakante në gjykatën kushtetuese, do drejtohet nga Vitore Tusha. Pritet ndërkohë edhe reagimi i Ardian Dvoranit për këtë vendim të Këshillit të Lartë Gjyqësor. Ndërkohë në 24 qershor, gjykata e apelit pritet që të shpallë vendimin përfundimtar për ish-ministrin e Brendshëm. Prokuroria kërkon 12 vite burg, ndërsa Sajmir Tahiri vet kërkon pafajësinë. Në përfundim të seancës, ish-ministri dërgoi një mesazh edhe për pasardhësit e tij, ndërsa nuk e përjashtoi mundësinë e rikthimit në politikë. Gjykata e posaçme e apelit për korrupsionin dhe krimin e organizuar ka vendosur 24 qershorin si datën për dhënien e vendimit përfundimtar ndaj ish-ministrit të Brendshëm Sajmir Tahiri dhe ish-drejtorit të policisë së Vlorës Jael Çela.
Ish ministri ka kërkuar pafajësinë, ndërsa prokuroria i ka qëndruar pretensës së paraqitur në shkallën e parë dënimin me 12 vjet burg. Sajmir Tahiri është shprehur pas seancës e cila zgjati afro 6 orë se historia e gjyqit të tij është shndruar tashmë në komedi, ndërsa ka premtuar se do të pranojë çdo vendim të drejtësisë. Kurse janë dhe njerëzve gjithë këtë historinë komike të këtij gjyqi tim se është bërë qesharake, jam i vetmi dhe që kam dhënë mandatin tim deputetit vetëm për të përballur me drejtsinë si qytetar, jo si deputet, se mund vije fare mirë këtu si deputet, mund të më shihni çdo të në parlament që të bëja nga Ermuja dhe do ta pranoj si një vendim gjykate dhe një vendim gjykate është për të pranuar dhe për të zbatuar. Ish ministri i Brendshëm ka deklaruar se e kishte kryer detyrën më mirë se pasardhësit e tij. Jam super i bindur që kam bërë në çdo hap punës time gjën e duhur. Jo më për akuzat e prokurorisë, po dhe për akuzën që më ngjiti gjykata, shpërdorimi i detyrës. Tini të bindur e kam bërë detyrën më mirë se kushdo tjetër nga ata që ishin e nga ata që janë. Por a do të rikthehet në politikë Sajmir Tahiri, nëse apeli i jep pafajësinë? Sajmir Tahiri s'ka iur. Afro një vit më parë, gjykata e krimeve të rënda e shpalli pajtor ish ministrin e Brendshëm për akuzën e shpërdorimit të detyrës dhe e dënoi me 5 vjet burg, por që u konvertua në 3 vjet shërbim prove. Ndërsa prokuroria e dërgoi çështjen në apel duke kërkuar një dënim më të rëndë. Në zgjedhjet e ardhshme parlamentare që duhet të mbahen midis muajve prill dhe maj të vitit të ardhshëm, Agron Duka do të kandidojë i pari në listën e Partisë Agrare në Durrës. Aleati i Lulzim Bashës e bën të qartë se nuk mund të pranojë më që të futet në listat e Partisë Demokratike për të siguruar një mandat deputeti. Agron Duka është i pari politikan që deklaron zonën ku do garojë e i pari aleat i Lulzim Bashës që garanton se nuk do të hyjë në listat e Partisë Demokratike. Kryetari i Partisë Agrare Ambientaliste sqaron se ka filluar punë tashmë në Durrës, zonë në të cilën partia e tij synon të marrë 2 mandate. Unë do dal i pari në Durrës ke lista e Partisë Agrare Ambientaliste. Natyrisht do ketë, si thuaç, një farë organizimi të zgjedhjeve dakordsi ndërmjet partive politike, sidomos partisë kryesore që është Partia Demokratike, po çdo lloj dakordsie që të ketë, unë si Agron Duka do të kandidoj i pari në listën e Partisë Agrare Ambientaliste në Durrës. Edhe për këtë unë kam filluar punë. Thjesht që unë dal deputet, në çifim ke listën e PD-s, edhe bëhet ç'të bëhet me signën e paskte nuk pëlqen më. Ndërsa Duka ka nisur fushatën, ai vlerësoi marrëveshjen e arritur për reformën zgjedhore, e cila i hap rrugë garës elektorale për parlamentin e ri. Kjo dakordsi ka dhënë një shpresë pozitive që të kalojmë në zgjedhjet parlamentare, ndoshta edhe zgjedhjet vendore, me një kod të ri zgjedhor, me një frym të re në mënyrë që të marrë sa më shpejt të mundur fund kjo krizë politike, e cila ka sjellë si pasojë edhe një krizë të rëndë ekonomike. Por kryetari i Partisë Agrare Ambientaliste pranon se kjo nuk ishte reforma që prisnin të gjithë. Jo vetëm unë, po gjithë përqim më shumë, sepse menduam që ndërmjet tjerave do ishte mirë që të kishte një sistem tjetër zgjedhor, i cili të kishte element magjoritar. Aleatët e Partisë Demokratike kanë kërkuar prej kohësh ndryshimin e sistemit, por vetë Lulzim Basha ka deklaruar se ky proces kërkon më shumë kohë e duhet zhvilluar me referendum pas së zgjedhjeve. Për të tretën ditë me radhë, virusi korona vijon të parapet me shpejtësi në Shqipëri, duke shënuar edhe sot 44 raste të reja si dhe një humbje jete. Autoritetet bën të ditur se vatrat e reja janë identifikuar në Elbasan, në Vlorë dhe në Lushnjë, ndërkohë në spitalin infektiv ndodhen 52 pacientë, 8 prej të cilëve në terapi intensive. Këto zhvillime me sa duke kanë bërë që kryeministri Rama është duke folur në këto momente drejt për së drejti, në një kohë që kishte njoftuar se për këtë temë nuk do të fliste më, por për këtë do të njoftohemi pak më vonë. Le të ndjekim raportin e radhës. Kjo ente shënoi numrin më të lartë të infektuarve me COVID-19 në vendin tonë. 44 raste të reja i shtojnë listës së pacientëve me koronavirus. Ministria e Shëndetësisë sqaroi se mëngjesin e sotëm është shënuar një tjetër viktim në spitalin infektiv, ndërsa theksohet se janë edhe 9 bluza të bardha të infektuara. Janë kryer 291 testime, nga të cilat janë konfirmuar pozitiv 44 raste. 22 raste në Tiranë,
6 në Kruj, nga 4 raste në Durrës, Kamës dhe Shkodër, 2 raste në Lushnjë dhe 1 rast në Vlorë dhe në Elbasan. Nga 40 personel shëndetësor të testuar, kanë rezultuar pozitiv 9 prej tyre. Ka ndruar jetë në spitalin infektiv një pacient 59 vjeç nga Lushnja, i shtruar prej 6 ditësh në terapi intensive, i konfirmuar me COVID-19. Vuante nga kardiomiopati e dilatuar dhe disa sëmundje kronike. Në spitalin infektiv po rikthehet fluksi pacientëve të ditëve të para të pandemisë. Vijon të ketë shtrime në spitalin infektiv kryesisht nga Tirana. Aktualisht janë 52 pacientë të shtruar, ndërsa 8 prej të shtruarve janë në terapi intensive. Numri të infektuarve aktiv dhe i të shtruarve është në rritje. Janë shëruar 21 qytetar, duke e quar numrin e të shëruarve mbi 1000 që nga fillimi i epidemisë. Në vendin ton janë aktualisht 349 persona aktiv me COVID-19, kryesisht Tiranë, Shkodër, Kruj. Rastet e të prekurve me COVID-19 po rriten me ritme të shpejta, kryesisht javën e fundit, ndaj autoritetet përsërisin apelin për respektim rigoros të masave në higjienën personale dhe distancimin fizik. Në lidhje me këtë temë, në këto momente është duke folur kryeministri Rama, le ta ndjekim. Vetë në dorë, e keni vetë në dorë, se cili prej nesh e ka në dorë që të bëjë gjën e dur dhe të gjithë bashku duke bërë gjën e dur, të shikojmë përpara, të ringrihemi shpejt, të shërohemi nga plagët dhe të bëjmë atë që na takon. Ishte kryeministri Rama, i cili në këto momente është duke folur në rrjetet sociale me një thirrje drejtuar popullsisë për të respektuar masat, për të patur parasysh që kjo betejë me virusin korona nuk ka përfunduar, përkundrazi shifrat e ditëve të fundit na tregojnë të kundërtën. Për më tepër do të lidhemi në këto momente me drejtorin e shërbimit të urgjencës kombëtare, zotin Skënder Brataj. Përshëndetje, zoti Brataj. Pra, të gjithë bëjmë pyetjen çfarë është kjo që po ndodh ditët e fundit. Përshëndetje, mirëmbrëma. Pyetjen, për shkak të bëjmë pyetjen, e dim që do të ndodhte gjë e tillë me lirimin e masave, dhe sidomos duke parë ngjarjet e fundit, grumbullimet masive, mos respektimin e tyre, normal që është një gjë fiziologjike që ndodh për hapje e infeksionit. Ne e prisnim një gjë të tillë, e kemi thënë para se të hapen masat, që do të ketë një rritje fiziologjike të numrit të infektuarve dhe të smurve, por në momentin e hapjes është një gjë që nuk mund ta kontrollosh siç u kontrollua me izolim apo me aktivitete të vogla drejtuar si mund thuash vendit. Në këtë moment që çdo gjë pothuajse është e lirë, e vetmja mënyrë është respektimi ose marrja e përgjegjësisë e çdo individi, pavarësisht kontrolleve dhe detyrës që do të bëjnë institucionet përkatëse për këtë punë. U pa më së miri ose më saktë me lirimin e masave u mendua sikur iku koronavirusi, mbaroi, aq më keq edhe si mund thuash gjithollogëve që e quajtën hiç, që u izoluan kot, që nuk ka virus, që është grip, që nuk janë të dhënat sakta, që fshihen e kështu me radhë, çka kemi gjuar në të gjithë këtë periudhë. Por e vërtetë, realiteti është ky që shohim tani. Zoti Brataj, në çfarë gjendje është tani mbas 4 muajve lufte dhe betejë sistemi ynë shëndetësor për ta përballuar këtë valë të re, nëse ose çfarëdo që të jetë ajo valë apo shpërthim për arsye të rihapjes së vendit dhe të ekonomisë. Në spitalin infektiv janë tashmë 50 të shtruar, kapaciteti i spitalit është vetëm me 80 vende afërsisht, në mos gaboj. Po, numri është 52 tani në fakt i të shtruarve tek spitali infektiv dhe kjo ka ardhur një rritje në 7 ditë e fundit e kësaj jave, si mund thuash. Në mënyrë graduale dhe 2 ditë e fundit pothuajse ajo që kishim parashikuar dhe gjithmonë kemi thënë që fundi maj dhe fillimi i qershorit do të tregonte respektimin e masave të 18 majit, të cilat hapën më shumë, si mund thuash, zonat nuk pati më kufizim të lëvizjes. Ka kufizime shumë të vogla, si mund thuash tani të lokaleve të natës, po pothuajse gjithë të tjerat janë të lira. Sistemi ynë shëndetësor si është në këtë luftë, në këtë betejë? A është, supozojmë që duhet jetë më i përgatitur, më i pajisur, dia e personelit mjekësor duhet jetë më e gjerë nga ajo që ishte në fillim të vitit apo jo?
normal që është më i përgatitur. Ne, për fatin e mirë, që në valën e parë ose që në fillimin e kësaj pandemie, epidemie, nuk i përdorëm të gjitha burimet, qoftë si shtretër, qoftë si terapi intensive, apo qoftë si kapacitetet të spitale Covid, që ishin bërë 3-4 skenar njëri mbas tjetrit. Izolimi i tregoj që është mënyra më e mirë, distancimi fizik, si mund thuash, është i përgatitur sistemi. Spitali infektiv ka 120 shtretër, nuk ka 81, kështu që do të shfrytëzohen në maksimum dhe po të jetë nevojshme janë dhe skenarët e tjerë të përgatitur që do të hapen në momentin që do të jetë nevojshme rritja numrit të pacientëve. Jemi në kohë akoma. Kjo mori për masat e javëve të fundit, si mund temi, një pakujdesie, sidomos nga ana e njerëzve, edhe vatrat e reja që krijuan, sidomos ato spitalore janë të ardhura nga jashtë, si mund thuash, po të shkojnë në spital para një jave i gje 3-4 vetët e pacienti, sikur nuk kishte ndodhur dhe nuk ishte më asnjë gjë. Kështu që edhe këto vatra të reja që po shfaqen në qytete të tjera, mund të themi vlora është e importuar tani se u lëruan rrugët dhe weekendet, 2 weekendet e fundit ka qenë plot me njerëz nga sidomos nga kryeqyteti. Po ashtu zonat e kryeqytetit që numri i shtuar ka të bëjë më shumë dhe me uljen e vigjilencës, si mund thuash, e kuptoj shumë mirë lodhjen e njerëzve, e kuptoj shumë mirë izolimin, anën ekonomike, e kam theksuar gjithmonë që prioriteti duhet të jetë shëndeti i pari, pavarësisht pasojave që mund të kemi në anë të tjera. Por sistemi është i përgatitur dhe ne nuk do të merren masa mbyllëse, nuk do të merret izolim përsëri, do të vazhdojë të përballohet kjo situatë, vetëm lutja më e madhe është njerëzve respektimi i distancimit fizik, i respektimit të rregullave, përdorimi i maskës duhet të jetë i detyrueshëm në ambientet e mbyllura. Nuk do të merren masa të tjera mbyllëse. Faleminderit zoti Brataj për këtë lidhje të drejtë për drejtë me ne në edicionin qendror të lajmeve. Ecim më tej. Një tjetër padi dorëzohet në prokurorinë e posaçme antikorrupsion nga Aleanca për mbrojtjen e teatrit. Aktivistët pretendojnë se kryeministri, kryebashkiaku dhe ministri i Brendshëm kanë shpërdoruar detyrën me kalimin e trullit në pronësi të Bashkisë së Tiranës. Aleanca për mbrojtjen e teatrit ka dorëzuar një kallëzim të ri në prokurorinë e posaçme antikorrupsion lidhur me shëmbjen e teatrit kombëtar. Padia lidhet me transferimin e pronës së teatrit nga Ministria e Kulturës te Bashkia e Tiranës. Kryeministri Rama, kryebashkiaku i Tiranës Veliaj dhe ministri i Brendshëm Leshaj akuzohen për shpërdorim detyre. Ne na është drejtuar një shkresë nga prokuroria e posaçme para disa ditëve, ku na informojnë se 2 kallëzimet e para pranë Spakut, pra kallëzimi për shpërdorim detyre ndaj kryetarit bashkisë dhe kallëzimi i dytë për korrupsion ndaj kryetarit bashkisë në bashkëpunim me nënkryetarin zotin Mazniku, janë bashkuar të 2 dosjet dhe kanë filluar hetimet. Regjizori Edmond Budina është shprehur se ata nuk do të heshtin kundrejt atyre që kanë kryer këtë krim të rënd. Ne kemi shprehje nga anët tona të ardhë pas qafe, i themi neve. Edhe neve do të urim pas qafe atyre, të gjithë atyre që kanë kryer atë krim monstruoz, për cilin është lemerisur e gjithë bota. Nuk e kuptojnë që ka ardhur në Shqipëri momenti për një lloj Giovanni Falcone dhe Paolo Borsellino. Domethënë shqiptarët po e kërkojnë drejtësinë me çdo kusht, sepse në gjithë të tallava që është bërë këto 30 vjet, askush asnjëherë nuk është bërë drejtësi. Ata që bëjnë krime, ata të shkojnë një herë mbrapa ekurave, ose përpara drejtësisë. Dhe unë mendoj se ky është rasti më i mirë. Pak ditë më parë, Aleanca paditi ministrin e Brendshëm Sander Leshaj, drejtorin e policisë Sardi Veliu dhe kryebashkiakun e Tiranës Erjon Veliaj. Ndërsa në prokurorinë e Tiranës janë kallëzuar edhe 3 inxhinier të Institutit të Ndërtimit, të cilët e kishin cilësuar godinën të pariparueshme. Në vijim të turit të takimeve, udhëheqësi i opozitës Lulzim Basha është ndalur në njësinë numër 4 në Tiranë. Kryedemokrati ka premtuar se sapo opozita të vinë në pushtet do të heqë të gjitha taksat për biznesin e vogël. Për liderin e opozitës Lulzim Basha e vetmja rrugë për kapërcimin e krizës politike është mbështetja ndaj biznesit. Gjatë takimeve me sipërmarrësit në njësinë 4 në kryeqytet, Basha ka dëgjuar problemet me të cilat përballet biznesi pas pandemisë së koronavirusit. Sa ka rënë xhiro afërsisht? Po ka rënë? Ka rënë nga 30-40%. Meritoni më shumë. Edhe do të keni më shumë. Sa të largojmë virusin e madh. Sipas Bashës është emergjente që qeveria t'i vinë në ndihmë sipërmarrësve. Qofse nuk pushtetet biznesi, qofse nuk pushtetet sipërmarrja, ekonomia do shkojë drejt një fundit shpejt të dhënshëm.
Basha ka theksuar se djathta do të heqë çdo taks ndaj biznesit vogël e ata do të paguajnë vetëm 0.5% të xhiros vjetore. Një shpërthim ka tronditur sot kryeqytetin që në orët e para të mëngjesit. Sipas policisë, ngjarja ka ndodhur rreth orës 3:30 në një lokal në rrugën Dëshmorët e 4 Shkurtit pranë shkollës Petronini Luarasi. Por për fat të mirë nuk raportojnë dëme në njerëz, por vetëm dëme materiale. Sipas burimeve, lokali është në pronësi të shtetasit Arben Koçollari dhe lënda plastëse ishte e llojit tritol në një sasi prej 300 gram, e vendosur në pjesën përpara lokalit. Pronari i biznesit është pa precedent penal dhe mësohet se në polici ka deklaruar se nuk është i përfshirë në asnjë konflikt. Policia shqiptare dhe ajo italiane kanë finalizuar një operacion të përbashkët në shkatrimin e një rjeti trafikantësh. 4 ton hashash janë sekuestruar, ndërsa kanë përfunduar në pranga 32 individ. Kryetarja e Bashkisë së Qytetit të Shkodrës, Voltana Ademi, ka kundërshtuar sot aksionin e Inspektoratit Kombëtar për prishen e ndërtimeve paleje. Ajo pretendoi se nuk ishte e informuar për shembjet dhe se nuk dispononte mjetet e duhura për heqjen e inerteve. Është shoqëruar me tensione prishja e objekteve paleje nga ana e IKMT-s në plazhin e Velipojës. Pronarët e bizneseve kundërshtuan ekzekutimin e vendimit të Inspektoratit Kombëtar të mbrojtjes së territorit, duke mos lejuar shëmbjen e ndërtesave me argumentin se nuk ka një kërkesë me shkrim nga ana e autoriteteve kompetente. Jeni tu i dëmtu biznesin, jeni tu i dëmtu turizmin më shok. Nuk vje kush në Velipoj, e kanë dëmë, shise ke ranu këto. Nuk është e mirë që diskriminohemi edhe të selektohemi. Nuk e di pse bëhet kjo punë, urdhë çështja për cilin këto po veprojnë është në proces gjyqësor, në gjykatë administrative. Në mbështetje të bizneseve, edhe pse paleja ishte edhe kryetaria e Bashkisë së Shkodrës, Voltana Ademi, e cila kërkoi që prishja e godinave të bëhet në një moment të dytë. A mund ta kemi unë vendimin e IKMT-s për prishje? Procedura e thot që ju duhet me pas një urdhër për prishje. IKMT-ja ka qenë 3 javët e kaluara për ditë në Velipoj. Dhe ju do të keni bërë një procedurë. Dallëndishe Bici e tha ditë në takimin me ministrin. I thash edhe ne kemi bërë ca procedura para disa vitesh. Ka disa objekte që janë ndërtuar para 10 vitesh, para 2 vitesh, para 3 vitesh. Duhet një vendimarrje e plotë për të gjithë njësoj. Mos me i prish sot. Qofse ju doni klironi të gjithë me pretekstin se duam klirojmë të gjithë plazhin. Në plazhin e Velipojës janë planifikuar për të shëmbur 27 objekte, por deri më tani IKMT ka prishur vetëm një lokal druri, ndërsa 2 subjekte të tjera po prishen nga vetë pronarët. Ndërkohë aksioni për shëmbjen e ndërtesave paleje është planifikuar që të shtrihet përgjatë gjithë vijës bregdetare. Maturantët në të gjithë vendin u nënshtruan sot provimit të gjuhës dhe letërsisë. Testi ishte vetëm me alternativa, ndërsa për të parë mungonte hartimi i një eseje. Edhe provimi dytë u zhvillua në masa të repta sigurie. Rreth 32.000 nxënës në të gjithë vendin ju nënshtruan mëngjesin e kësaj të enjteje, provimit të dytë të maturës shtetërore, atij të gjuhës shqipe dhe letërsisë. Një pjesë e maturantëve e konsideruan testin të thjeshtë, ndërsa të tjerët e vlerësuan si të vështirë zgjedhjen e alternativës së saktë. Por nga ana tjetër, maturantët u shprehen të kënaqur për heqjen e esesë së letërsisë. Por në përgjithësi ishte i thjeshtë edhe shpresoj se të kenë dalur mirë. Për nivelin mesatar e lartë. I vështirë ishte, alternativat shumë për afërta i vështirë duke. Po më mirë që hoqë eseja se eseja donte një orë të bëhe, kupton që edhe alternativat janë të vështira, domethënë që janë shumë për afërta. Varet e anglishtës ishte më i lehtë, ky ishte më i vështirë sot. Por maturantët shprehen shqetësimin për testin me alternativa në lëndët shkencore. Mendoj që koha është mjaftueshme për lëndët teorike, por për lëndët shkencore nuk e di, po i trembemi shumë. Si në provimin e anglishtes të 3 ditëve më parë, nxënësit kishin në dispozicion 30 minuta më pak se në provimet e viteve të shkuara, pra 2 orë në total. Provimi u zhvillua në masa të repta sigurie, me jo më shumë se 15 nxënës në klasë, të pajisur me maska dhe doreza. Edhe në qytetet e tjera të vendit, si në Fier, Vlorë, Lezhë të tjerë, gjimnazistët u testuan duke respektuar protokollin e masave të sigurisë.
Sipas maturantëve të Vlorës, testi ishte i vështirë, ndryshe nga provimi i gjuhës së huaj. Teza ishte, në çfarë pritshmëri kishim ne, ishte në niveli të lartë. Pjesën e gjuhës shqipe kishim nënvlerësuar goxha, kështu që doli ishte pak më e vështirë se ç'ishte dhe nuk bazohet tek testi model që kishte nxjerrë ministria, që ishte më ndryshe. Letërsia thënë drejtën ishte shumë nivel i vështirë, nuk e prisja të ishte fare kështu. Ishte ndryshe nga ai modeli që na erdhi nga ministria. Gjuha thënë drejtën ishte çik më vështirë se nuk e prisim të binte ai shumë. Era goxha niveli ngarkuar. Gjuha ishte pak më e vështirë, kishte vështirësitë e saj, domethënë. Por Ministria e Arsimit nga ana tjetër shpërfilli protokollin e sigurisë së shëndetësisë, duke krijuar grumbullime masive të mësuesve, gjatë ndarjes së tyre nëpër shkollat përkatëse, ku do të administrojnë klasat e maturantëve. Edhe korrigjimi i tezave të gjuhëletërsisë do të bëhet në mënyrë elektronike. Provimi i radhës është më datën 15 qershor në lëndën e matematikës. Kryeministri i Kosovës Abdullah Hoti deklaron prerë se nuk do të ketë më pazare me teritoret në tryezën e bisedimeve Prishtinë-Beograd, ndërsa presidenti tha këmbëngul se ai duhet të jetë udhëheqësi i bisedimeve, edhe për këtë i kujton shefit të qeverisë Kushtetutën e Kosovës. Pas zgjedhjeve parlamentare të 21 qershorit në Serbi, përfaqësuesi i posaçëm i Bashkimit Evropian për dialogun, Miroslav Lajçak, do të vizitojë Prishtinën dhe Beogradin, duke synuar rikthimin e palëve në tryezën e bisedimeve. Kryeministri i Kosovës Abdullah Hoti në një intervistë për radion Europa i Lirë tha se pazaret e territoreve kanë marrë fund dhe se Kosova është mjaft e qartë në pritshmëritë e saj. Gjitha kompromiset që ne kemi bërë kanë përfunduar me 17 shkurt 2008. Me pakon e atisarit mbi cilën është shpallur pavarësia e Kosovës dhe aranxhimet kushtetuese që sot i ka shteti i Kosovës në fuqi. Unë besoj që është edhe në interesin e Serbisë që sa më parë të normalizojë marrëdhëniet edhe të përmbyllim marrëveshjen me njohje reciproke. Edhe presidenti Hashim Thaçi nënvizoi se ka ardhur koha për një vendimmarrje historike. Nuk ka kohë tani më për matjet e pulseve apo trajtime seminarike të çështjes së Kosovës për njohje reciproke mes Kosovës-Serbi, por është për vendimmarrje historike që sjell rezultat konkret. Ndërsa retorika mes kryeministrit dhe presidentit se kush do të udhëheqë bisedimet ende nuk ka përfunduar. Thaçi ka kujtuar sërish Kushtetutën Abdullah Hotit, duke thënë se kreu i shtetit e përfaqëson vendin në rrafshin e brendshëm dhe atë ndërkombëtar. Ne nuk jemi në garë, por do të plotësojmë njëri tjetrin, edhe të bashkuar do të përballemi me vështirësi dhe pengesa të mjaftueshme, është shprehur Hashim Thaçi. Nga ana tjetër, presidenti Aleksandar Vučić në një intervistë për Reuters thekson se Beogradi është i gatshëm të rinisë bisedimet me Kosovën pa afate dhe me mirëbesim, por sipasi njohja reciproke nuk është në agjendën e Serbisë. Vučić shtoi mëtej se vendi i tij synon vetëm arritjen e disa marrëveshjeve që lidhen me qarkullimin e lirë të kapitalit, qytetarëve dhe shërbimeve, gjë e cila nuk është vetëm në interesin e Kosovës, por edhe të bashkësisë ndërkombëtare. Kaq ishte edicioni qendror i lajmeve për sot, e njëjtë 11 qershor. Edicioni i radhës do të jetë rreth orës 22:30. Kaloni mbrëmjet këndshme.